Në Gjilan është inauguruar qendra artizanateve dhe trajnimeve Open Door, ku bizneset nga rajoni Gjilanit dhe AI Kumanovës kanë ekspozuar punimet e tyre tradicionale, prodhimet ushqimore nga tradita, në kuadër të programit të përbashkët Kosovë-Maqedoni. Inaugurimin e kësaj qendre ka bërë kryetari Lutfi Haziri, zëvendës shefi i operimeve të BES në Kosovë, Libor Çllad, përfaqësues nga komuna Kumanovës dhe ata të qeverisë Republikës së Kosovës. Zëvendës shefi operimeve të BES në Kosovë, Libor Çllad, ka thënë se parat publike të Bashkimit Evropian po investohen në mënyrë të duhur. Once again, we are using the European... Parat publike të Bashkimit Evropian po i shfrytëzojmë për të bërë diçka reale dhe mendoj se kjo është evidente këtu në këtë projekt. Ju keni bërë punë të mirë dhe ne jemi në dieni se disa nga sfidat që regioni i Kosovës, duke përfshirë edhe komunën e Gjilanit, po ballafaqohen me fushën e punësimit. Ne duam të shfrytëzojmë parat të cilat i kemi në disponim në mënyrë që të krijojmë perspektivë për rinin. Kurse edhe kryetari Haziri e ka vlerësuar lart hapjen e kësaj qendre, ndërkaq ka pohuar se sot ka qenë dita e Evropës për Gjilanin, marë parasysh promovimin e tri programeve të IPAS që kjo komun i ka fituar nga BE. Jam shumë i lumtur që Bashkimi Evropian po financon sektorin privat më shumë sa të publik, si përfitim i 14 milion eurove që ne duhet të jemi shumë krenar, jo sepse pjesa tjetër e regionit kam përfituar më pak, por sepse ne kemi aplikuar dhe i kemi siguruar Komisionin Evropian se ne i meritojmë dhe na duhet një mbështetje e tillë. Vetëm sot ne kemi vizituar tri projekte, këtu një dhe që është shumë e rëndësishme, sepse kjo ka të bëjë me gratë. Edhe Shkëlqim Jakupi, përfaqësuesi i Ministrisë së Pushtetit Lokal të Maqedonisë, ka përshëndetur qendrën artizanate duke thënë se trashëgimitë kulturore tradicionale të këtyre dy vendeve, Gjilan Kumanov, përbëjnë një bashkim kulturor. E Kosovës dhe Maqedonisë përbëjnë një pesar të pasur kulturor dhe është pjesë e trashëgimisë kulturore regionale. Kjo trashëgimi e pasur qëndret në çdo pjesë Kosovës dhe Maqedonisë, në parqet dhe qendrat arkeologjike, në parqet natyrore, në galeritë e artit, në arkivat fotografike, filmike, në kalat dhe kullat, në monumentet fetare dhe banesat popullore, duke përfshirë kaldërmet dhe rrugicat e vogla në përqytetëza dhe qytetë, e deri tek muzeet përkatës në vendet tona. Në këtë event nga të gjithë akterët u tha se modeli kësaj qendre dhe i bashkëpunimit Gjilan Kumanov do të dëshmoj një instrument të qëndrueshëm me sens atraksioni nga fusha e kulturës dhe ajo e turizmit. Më pas, kryetari Haziri dhe zëvendës shefi operimeve të BES në Kosovë, Libor Çllad, kanë vizituar panajirin e artizanateve në qendrë të Gjilanit, si dhe shkollën e agrobiznesit Arbëria për të parë nga afër mundësit e jashtëzakonshme që ofron ky institucion arsimor për nxënësit.